Çfarë është turkimi në vetvete? Duam ta dim. Kush dëmtohet? Xhepi i kujt? Morali i kujt? A dëmtohet shoqëria shqiptare nga këto statistikat e fundit? Dhe për këtë ne kemi të ftuar në studio ekspertin Xhevdet Zeka dhe Erald Kodelin, gazetar të Agon Channel. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në studio. Jemi me Erti, ne do t'ju bëjmë pyetje nga më të ndryshmet. Sinqerisht, duam që të dim në vetvete çfarë është trukimi ose manipulimi i ndeshjeve. Do ta filloj nga kjo, se unë nuk e kuptoj mirë. Vazhdo. Do me në këmbështim në përgjithëm, trukimi në ndeshjeve së shazgjë, po është një rezultati paravendosur që vendoset nga bastegjint ose nga pjestarët e klubeve, naturisht me pjesmarë dhe të lojtarëve. Pra, paravendoset rezultati. Si do të ndalë ndeshja, pjesën e parë fiton flamurtari, pjesën e dytë fiton Faleminderit për shembull flamurtarin se na kujtohet gjithë. Natyrisht, edhe unë mendova se do më thoshje Xheto, Lapçe, po thjesht edhe Xhevdet pak të ngatruar këtë gjë. Dhe pjesën e dytë kur do bëjnë golat, kush duhet fitoj, etj. Etj. Se ka një precizion të lartë edhe në momentet dhe minutazhet kur do të bëhet një gol dhe kur dhe si depres portieri kush do ta presi, penallti, po. Eral, precizioni mund të ekzistojë në momentin kur përcaktohet sepse në paracaktimin e ndeshjeve, në trukimin e ndeshjeve, jo gjithmonë trukimi merret vesh ose të paktën akordi mes atyre që do trukojnë ndeshje kuptohet me spalve. Nuk është të thënë që të jenë detyrimisht vetëm palë, sepse mund të jetë edhe thjesht një palë, mund të jetë një drejtues klubi me disa lojtarë që bien dakord që e trukojnë këtë ndeshje. Përgjithsisht ka ndeshje që mund trukohen, mund nisen të trukuara, pra me rezultat të paracaktuar fiton X skuadra apo fiton Y skuadrë, por ka edhe ndeshje që trukohen në rrugë sipër, madje kjo është praktika që po ndiqet më së shumti tani, kohët e fundit, sepse është edhe kjo periudha mbi të gjitha përvende si Shqipëria apo për shumë vende të tjera në rajon, në Europë, por edhe në botë, përvende që dyshohet për trukim ndeshësh ku kompanitë e basteve tregojnë edhe çik më të rezervuara, atëherë trukimi ndeshjeve ndodh shpesh në ndeshje sipër, mund të fillojë nga minuta e 50, minuta e 60, deri minutën e 80, që fillon ai sulmi po se si do dalin ndeshja, se cila skuadër do të fitoj. Ai është momenti, moment. Është momenti ku rriten koeficientët. Rritet koeficienti i basteve. Është momenti që rritet koeficienti i basteve, por kemi edhe një moment tjetër, është momenti që lë më pak hapësira, jo për dyshime, por për të zbuluar nga autoritetet ose nga personat të cilët, të cilët kanë pasur sinjalizime se një ndeshje mund të jetë e trukuar, dhe në momentin në minutën e 70, 80 më pas është shumë e vështirë që në ndeshje sipër derisa të përfundoj ndeshja të arrish të zbulosh po, të konfirmosh. Në fakt duhet të themi për qytetarin që është larg sportit që trukimi është brenda një ndeshje ka me 10 mënyra forma të ndryshme teknika për të trukuar. Kush juan topin e parë? I thotë dhe ai gjyqtarit ose vendve skuadra. Të top do ta gjuaj Shqipëria, të Rumania topin e parë. Kush gjuan kornën e parë? Kush bën faullin e parë? Sa kur, domethënë brenda një ndeshje ka me 10 mënyra që rezultatin të shkojnë. Nuk flasim për rastin bazë. Po, harrojmë. Kjo është një pakicë e madhe. E dyta, trukimi është edhe institucional nganjëherë. Natyrisht vetëm po të shikosh se si vendosen kampionatet botërore, këto kampionate kanë parametra politik për të bërë ato. Pra kur u bën në Afrikë të Jugut kampionati botëror, pati të debate në fakt për Platinin apo s'ka pas replika për Platinin. Po Platinia do ketë debate dhe jam i bindur shumë shpejt do të jetë në gjurmët e Blatterit. Nuk do të shpëtoj dhe ai dënimet. Pjesë e sigurt. Është bile ai ka fatin e keq që ne mund të burrem, mund ta duam që është europian, por është mund të jetë antiracist, antishqiptari më i madh të futbollit. Ja ka kaluar po. Platini është bërë pjesë e këtyre lojrave dhe këtyre. Pra, trukimi institucional i këtyre kampionateve, deri ne dim kemi parë ndeshje skandalën edhe Danimark Suedi, 2-1 rezultati, ishte vetëm ky rezultat eliminonte Italinë nga dalja. Dhe u realizua me Nordikët. Italia ka histori shumë dhimbshme, edhe të tjera, edhe të tjera, edhe klubet të tjera, po edhe në këto kupet e kampioneve dhe në këto gjëra këto ndodhi. Pra thash, për qytetarin duhet të kuptuar që brenda një ndeshje ka shumë lloj. Ka shumë forma teknika për të maskuar dhe për të mos u zbuluar. Kush janë aktorët? Së pari janë pjesa e mafias dhe bastexhinëve. Dhe në këtë fushë nuk mund të rrem pa përmendur që kudo ku kapen, arrestohen, brenda tyre janë shqiptarët. Thonë që shqiptarët menaxhojnë, drejtojnë dy kampionate shumë të rëndësishme, austriakun dhe kampionatin e Kroacisë. Nëse Austria ne na kanë ndihmuar edhe në zhvillim, kështu që po, normalisht. Po na ndihmon edhe përpara se këta marrin lek, shumë interesante. Ka ndodhur edhe në Shqipëri, ndodh me kampionatin e Maqedonisë, të cilin ne kemi thjesht për të përpunuar apo parashikuar apo paravendosur rezultat. Ose për të shtruar ata të rinë sa bukur. Në fakt dëmi është kolosal. Dëmi është në edukativ, në sistemin edukimin përgjithësi, se mëson njerëzit jo vetëm Dembela dhe në rrugë gabuara me Kumar, me Bigjoz, po edhe
që në këtë botë u fitoka paraja vetëm në mënyrë palishme, jo të lishme. Jo të lishme, jo duke. Dhe faktori që ndikon më shumë në Shqipëri, pse Shqipëria? Shqipëria është pse sepse mungon një mentalitet, një dhe drejtësia diet gjithse ku është. Drejtësia në Shqipëri nuk dënohet njëri fare, do dënojmë përbaset. Edhe nismat që merr qeveria, Federata Shqiptare e Futbollit me prokurorinë për futbollin e pasur për këto. Fillojnë me entuziazëm të lartë, pastaj rrugës gradualisht bien. Në fakt, në momentin që në futbolli trukohet në Suedi, që është vendi 4 në botë me korrupsionin më të vogël prash. Renditje drejt zeros. Tu dhe atje natyrisht në të gjitha trukimet kanë qenë shqiptarët. Pa se besojmë më vonë do flasim për futbollin shqiptar. Po, do të themi më njëherë. Pa se dalim deri në raporti i Federbet. Në kampionatin shqiptar të futbollit ka pasur raste që ekipet janë shpallur kampion me 10 javë përpara fundit të kampionatit. Kemi pasur rastin e Skënderbeut, kemi pasur rastin e Dinamos. Dhe këto skuadra në fazën e fundit i kanë lënë të tëra ndeshjet. Janë mundur. Dhe kjo mund quhet një farë trukimi. Lënia është gjë më e mirë. Quhet si duash, ky është thjesht paracaktim rezultati, sepse këtu në Shqipëri mbi gjitha ekziston problemi shumë i madh që trukimeve, manipulimeve, ne shpesh përdorim edhe termin mbrojtës që është tolerim. Por edhe tolerimi në vetvete pavarësisht se ti mundohesh që ti bësh një ndër një skuadre me të cilën ke marrëdhënie shumë mira, jemi në të njëjtin konkluzion që bëhet fjalë për paracaktim rezultati dhe më pas hym të diskutimi a vendosen baste, a fitohen para nga bastet e jashtëligjshme nga e gjithë kjo situatë. Shembulli më i mirë që mund merret për treguar mungesën e profesionalizmit në raste të tilla është ajo që ndodhi në Serina Italiane me Parmën, sepse Parma deri në muajt e parë të vitit 2015 në janar shkurt diskutoi që ndoshta duhej edhe të hiqej fare nga kampionati nga ky sezon, sepse një skuadër e falimentuar me lojtarë që nuk pagueshin kishte rrezikshmëri shumë të lartë për trukimin e ndeshjeve dhe që të shkatronte garën në Serina Italiane, por Parma bëri atë që askush nuk e imagjinonte, sepse ka marrë edhe rezultate të jashtëzakonshme me skuadra shumë mira, pra Roma, Napoli, ki ka kriju vështirësi Juventusit me Interin. Fos me italianës? Jo, nuk ka lidhje të tjeshtë. Ndeshja Juventus, Parma Juventus është e gjitha në dyshuar e trukuar. Për rezultat 0-0, s'ka gol, basta janë luajtur me miliona lek euro. S'ka gol, 0-0. Kush janë elementet që zbulojnë një ndeshje kur është e trukuar? Si mund të dyshoj, unë jam një shikues i thjeshtë ose një bastexhi normal i sportit dhe jam duke ndjekur një ndeshje sportive. A më lën hapësira dyshimi, kush janë elementet që FIFA ose këto grupime studiojnë për të parë, a ka një shitje, a ka një blerje, a është lënë një gol? Këtë që kërkoni ju mund të gjithë vetëm kampionati shqiptar. Po, andaj harohet, andaj është mjeshtëri, është art, është biznes, dhe si çdo gjë kur kopjohet një gjë, o është komike o tragjike. Po. Shqipëria është komike. Në Shqipëri ne kemi vetë në stadium dhe kemi ditur 5-2 javë para sa do dilte ndeshja dhe rezultatin kokë. Personi që keni përballë kanë patur një pashkë. Jo, thjesht për ta konfirmuar që në qofse a do dilë është ndeshja, apo për të parë në qofse do mundosh në të maskonin edhe pak bukur. Kam qenë një ndeshje... Kam përtuar të maskonin, ka qenë një stradë. Kam disa ndeshje me Shqipërinë, por në njërën që nuk do të harroj kur, vetëm unë dhe Gjergj Rudi, a ishte presidenti i Dinamos atëre, flasim në kohën e Deliorit para, vite shumë para, dhe unë isha në rolin e zëvën si shtypi. Dhe shkuam atje, të gjithë në thoshin, vini pas të del ndeshja 4-0. Deri minutën e 35, ne pësojmë 4 gola dhe pjesën e 2 s'ka gol. Gjithë tifozat shqiptarë ishin nga 50 veta. E dinin. E dinin 4, vetëm ne s'besonim. Nga bisedat që kishim bërë aty, s'kuptuam gjë, dhe aty nga minutën e 32 që ishim 3-0. Shpërtejnë gola. Kut vje baste më, se ishim blokuar, ishim bërë. Kjo është një rast, po këtu, me të vërtet, thash, tu në Shqipëri, tashme janë shtërnguar gjërat. Normale që në qofse në Shqipëri për një trukim ndeshje, prandaj të vjen dhe në njërë ndjesh keqe dhe shikon. Për një ndeshje të para menduar, fitohen dhe rinë 10 milion të biletra, e ize kurse ja shtetit në qofse bëta ajo gjithë, jeshe si gjithë shumë, shumë dhe janë më rëmë dhe të. Edhe në Feder, e tani në kompaninë e base, po shifëse shumat që dyshoheshin, edhe milionat që vjeshin, në Shqipëri ishin të modeste, kurse ande ishte 50 milion, 60 milion euro. Shifra me të vërtet më dhaja. Përveç shifrave dhe xhepit të dikujt që dëmtohet masi është emocional në mbas një ndeshje dhe vendos një bast, vetë futbolli në vetë vete dëmtohet nga apo përmirsohet? Se kjo du tjetë mendoj thik me dy presa. Nuk e gjithon fare si thik jo, sepse një sport, në qofë se njësë është momenti për të bërë sport, sporti është garë, është konkurim. Në momentin që ti e di ende pa filluar gara, se si do të përfundoj atër, qa kuptimi ka
që ta bësh këtë gar. Në Shqipëri dëmtohet. Dëmtohet për faktin e thjeshtë. Ky kampionat tregon që po të luhet ndeshëm, fitohet shumë më tepër. Pra, katër derbe. Po tani mund të lësh të luhet ndeshë një skuadër që të del nga parashikimi dhe bën gola në kampionatin. Prandaj thash, prandaj thash, shiko, çan dot, çe thot. Në Shqipëri thash fiton shumë minimale për një ndeshje të. Po, vlerat vogla, do flasim më shumë dëmtohet atë shqiptar. Po çan dot. Dëmtohet futbolli se sa. Aq legë merr në qendrën e mbushur stadiumin, si Partizani Tirana. Po, që e bën plot stadiumin. Pra, shkon fitimi rreth 80 70-80 milion lek, apo 70.000 dolar, 80.000 dolar një ndeshje. Në qovë se do të ketë të drejtë televizive, të që jetë federata. Që jetë federata. Federata një mbashtetit dhe bashkia këtë sport. Por ne po marim, kemi edhe në Super League, ka persona, president, që mbajnë klubin, që s'kan asin lek, s'kan biznes. S'ven njerë në tatim e thonë, fitimi im këtë muaj është 2 milion lek të vjetër. Ata e si mbaket klubin, pra, këta po fitojnë. Ata fitojnë se të por nëzjesh penzime dhe është normale, po jo se betë nami. Dhe ata më shumë hargjojnë, ti është sigur fare, që mund fare në Shqipëri. Presidentët edhe nëse luajnë të gjithë. Da, nuk e kompjë, nuk e luajnë të gjithë. Një pjesë të tyre prapë humbasin lekë për futbolin, nuk është se fitojnë në një gjithë madhe, sepse... Kjo është edhe sasia që gjirojnë e lekëve, këtë është dhe atë tipë të ligu. I ka zgjedhur këto gjëra, nuk po flasë. Se e diskutuam me Ali për Anglinë edhe për këto. Kur erdha në studio gjë, para që do kërkoja ishte që bastet në Shqipëri të personalizohen. Pra, që të thorë Xhendet Zekaj, vë bast, flamurtari, po, kundër. Dursi, 1-2 në kokë, 2.000 euro. Atëre, sa të mbarojë ndeshja, në qoftë del 1-2 për Dursin, shkon në përgjithësi. Po. Ku si, si ka? Po. Se do jenë vetëm një, se me aq sa do fitosh se 100 euro, me 1.2 do fitosh ja 400 euro. Pra po të vjen shumë pastaj me efektin milingon apo me efektin e bletës, atëre fillon gjykoja. Po mos ka filluar ky turkim i ndeshjeve, duhet ta dinë radh par kur ka filluar si histori turkimi i ndeshjeve, ka ekzistuar, është i vjetër si profesion apo tani ka filluar të shpërthejë nga që ka. Po flasim për ndeshjet e futbollit, nuk po flasim për ndeshjet e futbollit. Po nuk e thot dot ai siç e thash. Nuk e them dot se jemi në transmetim live, megjithatë po e them pak më zbukuruar, trukimi i ndeshjeve është një nga zanatet më të vjetra. Në botë nuk është më i vjetri. Normalisht shumë njerëz e kanë idenë se kush mund të jetë më i vjetri, por është nga më të vjetrat. E nën kupton atë. Trukimi i parë. Prostitucioni është më i vjetër se dimë. Trukimi i parë sportiv regjistron prej lojrave olimpike antike. Në vitin 778 para Krishtit, nëse nuk gabojmë për datën. Pra, flasim... Pre, ka gjithë shqiptar ata në asumit e të kuriositet. Jam shumë kurios me dirë. Flasim... Neve na i bjen të tjera. 2800 vjetë, diçka ndoshta dhe më shumë, por pak na jo është e konfirmuar, bëj fjalë me atlet, me gladiator, me sportist, të cilët duelonin, përgjithsisht sporti atëherë ka qenë sport i kontaktit fizik, mundje me shpata apo me diçka, dhe prej atëherë përcaktoj se cili do të fitonte një duel, cili do ta mbiste mënyrat e tjera me teknikë edhe forma që ndale ndoshta për futbollin nëse duhet një statistikë tjetër interesante në futboll ka nisur prej vitit 1890 diçka më parë 1900 shekulli 19 fundi shekulli 18 ende pa hyr shekulli 19 pra po fundi shekulli 18 1890 në Angli të paktën është viti 1897 në qoftë se nuk e bën Burnley ka qenë ekipi i parë. Ekipi Burnley. Një sakt fare. Ekipi Burnley që është kapur duke që Burnley, ka pasur ndeshje të trukuar. Manchester City, Liverpool, me fjalë trukimi nuk është se është pikur në Shqipëri apo po perfeksionohet në Shqipëri. Është ajo që tha edhe Jeff Dedi që kjo që ndodh në Shqipëri përgjithsisht është një klon dhe është një klon aspak nuk... i bukur. A kuptoj. Ja, klonim aspak i bukur. Ka një gjë që duhet theksuar. Që ky kampionat me të vërtet ka qenë sepse ne na intereson imazhi i shqiptarëve për te trukimit, na intereson të largohen nga baset, largohen nga vestet, largohen nga këto, kjo është pjesa e edukimit në përgjithësi, që është dëshira jone të gjithëve. Por pjesa këtu kanë edhe thotë për herë parë, duhet mbajtur mend në Shqipëri siç janë vendosur ato data që komisioni etikës, pra Federata Shqiptare e Futbollit ka dënuar për trukime ço skuadra, ço lojtar. Në këto masa, nuk mund të bëhet revolucion më herë në futboll, aq më shumë në kushtet e vështira. Ky është një lajm i mirë që i detyron dhe i sensibilizon apo i vë futbollistët përpara përgjegjësive, për sa kohë që nuk çalojnë funksionimi i diletantëve i kategorisë para. Ecën para, në momentin deri në momentin që ecën para. Në Itali ishin janë 4000 skuadra vetëm diletante, të cilat luajnë çdo ditë, çdo javë, çdo bën, e kupton çfarë? Edhe Moçi pak mori pa fajsinur për ato situata që mbyllte arbitrat nëpër tualete. Po çfarë s'ka bën? Është ky forma presioni, gjithë ata që erdhi këtu dhe u bë hero. Po, normalisht. Ne bëm hero, qas bëm për Moxhin, kur faktikisht andej vazhdojmë tjefi të nëmarë. Vazhdojmë me këtu probleme. Ti ke shkruar një intervist me në një person të sportarë. Aleksandr Inglot. Ingl. Dhe e ka thënë të shkatë veçantë. Aleksandr Inglot, ne që jemi në këtë fush,
e njohim pak a shumë se si mund të funksionoj, por përgjithsisht është shumë e vështirë që të gjesh dhe të zbulosh, të gjesh fakte, të kesh fakte në dorë, sepse kjo është e vështirë mbi të gjitha për organe shumë të rëndësishme siç janë prokurorët, hetuesit, madje edhe Europoli vetë. E ka shumë deklaruar, ka deklaruar që ka të vështirë të luftoj trukimin e ndeshjeve sepse nevojiten shumë burime financiare, burime njerëzore, nevojiten hetime jashtëzakonisht shumë gjata në kohë, pra është e vështirë. Por për të kuptuar diçka më tepër, bisedova me Aleksandër Inglot, që është edhe drejtori komunikacionit të kompania Sport Radar. Po? Është ajo kompani që nëzori Shqiprinë e kanë zirë prej vitit 2012 si kampionatin më të korruptuar në botë. Dhe e pyesja specifikisht përveç punës që zhvillojnë ata, ku bazohen, gjëra që i dim të koeficient të basteve, lëvizje të dyshimta, më pas ekspert që meren me kontrolin e këtyre basteve dhe lëvizjeve të koeficientëve, njerëz në teren që janë duke i ndjekur ndeshjet ose që kanë lidhje me drejtues, jo, ata janë gazetarë. Janë gazetarë të përditshëm. Më dërmuese, megjithatë kanë lidhje, bisedojnë me njerëzit, kanë kontakte dhe mësojnë se çfarë mund të ketë ndodhur. Dhe Aleksandër Inglot e pyeta që në rregull, po kush i organizon këto baste, përgjithsisht sepse nuk mund të ekzistojë që ti organizoj një person i vetëm apo edhe një drejtues klubi i vetëm apo një futbollist i vetëm, kush i organizon më së shumti? Është krimi i organizuar, tha Aleksandër Inglot, sepse edhe ai ka bërë shumë madhe ai krimi i organizuar. Jo, krimi është krimi i organizuar dhe ai tha që përgjithsisht në momentin kur janë lojtar apo gjyqtar të përfshirë, pjesa më e madhe tyre janë viktima sepse bien pre e manipulimeve, qoftë prej shantazhit sepse rrezikohet jeta e tij e familjarëve, bie pre qoftë për një fitim momental, të lehtë ekonomik, të vogël ekonomik, por më pas nuk del dot nga ajo xhiro sepse krimi i organizuar nuk le. Mirë, e dim gjithë, e vështirë është me u fut në valle. E lehtë është të futesh në valle për dalësh shumë e vështirë. Ndoshta për sa i takon basteve se ku vjen më së shumti këto baste ilegale për ndeshjet e trukuara, ai më shpjegoi ato që ne kemi diskutuar pra që në Angli apo në shumë vende të tjera perëndimore është e vështirë të bësh baste të trukuara, për ndeshjet. Sepse çdo person që vendos bast është i skeduar, ka fotografi, ka adresë, ka numër telefoni, ka pamje video dhe është shumë e lehtë të zbulosh nëse një ndeshje ka qenë e paracaktuar, ka qenë e trukuar, është shumë e lehtë të zbulosh telefoni dhe cili është personi që ka vendosur bastin. Personalizimit. Personalizimi. Ky është personalizimi që tha edhe Xhevdeti. Por më tha që në Europë ka vende ku mund vendosësh baste për ndeshje trukuara, është Franca. Ah, sa mirë. Janë vendet e Ballkanit ku përfshihet edhe Shqipëria dhe është Rusia. Dhe më pas Azia kalon plotësisht në një plan tjetër ka përcen limitet e menduarit. Kushdo mund të hedhë bast për gjithçka. Penalizohet, më fal. Si anonim. Penalizohet Shqipëria nga këto statistika duke vendosur në renditje të parën mbi penalizohet sporti shqiptar në aktivitetet kombëtare. Natyrisht që sporti nuk penalizohet vetë, por që nuk është zgjidhje. Se nuk do luajnë këtu, do luajnë në Itali. Po. Por problemi, unë them këtu, për sa kohë Oktapodët, pra kompanitë e basteve, janë sponsor, apo sponsor general të Bayernit, jo Bayern, të Realit dhe Milanit. Po. Do pretendojmë neve që në qofë se ai presidenti i shoqërisë kompanisë, në qofë se Reali fiton një ndeshje, atë ndeshje ai humbet 300 milion euro, që do bëjmë? Atëre që nga më shumë se sa sport... Pra gjerëza ta kanë hyrë brënda kompanitë, Platini kur erdhi kryet FIFA së deklaroj. Do t'a lënë një javë futbolin pa baste. Do të blokoj futin e skuadrëve të futbolin baste. Nuk e bëri do. Po mos delë nga kontroli futboli nëse nuk është pak i kontroluar në përmjet basteve? Një, si pyetje dhe jemi drejtë fundit të programit. Edhe dyta, ne na kam vendosur për çështjet nga që fillojmë ALB Ania në renditje të parën apo jemi sepse me të vërtet kemi niveli më të lartë trukimeve përderisa nga Rusia paska ka përzim. Si ata ndoshta llogarisin numrin e skuadrave, numrin e ndeshjeve që luajn dhe vendin të renditjes. Nëse vendi kështu po, sepse në Itali thash në Itali janë 5000 ekipe, në Shqipëri janë 70. Nëse bën në bazë të renditjes apo jo. Unë them që Shqipëria është e para për mënyrën nëse ka bërë të shëmtuar që bën ato apo të hapur. Kam thënë në studio tjetër që në gjithë botën ndeshjet miqësore dihet gjitha në fazën përgatitore janë luajnë skuadra para ditë mbas dite, rezultatet janë para vend, ndonjëherë luajnë dy skuadra të Bayernit dhe thon luajtë Bayern me Skënderbeun apo Bayern me Kamon. E njëjta skuadër ka luajtur në të njëjtën orë.
E bën tani edhe e pyetja e fundit fare se do ta mbyllim, kujtimi ka filluar me prerje koke, e bën dhe shpejtë, e bën më të zgjuar bastergjiun shqiptar kjo skema e manipulimit, se kam parë sa shokët e mi që bëjnë analiza statistikore të frikshme duke luajtur për kampionate që se merr vesh tu e pa atje tu vrat ta mat me të cien të vërtet. I bën çik më të zgjuar dhe tani me këtë pyetje të mbyllim, ha, kjo është e fundit se kujtimi filloi me do të xjerrin një shpat tani. Të zgjuar për të humbur. Zgjuar si që çon në humbjen e sigurt. Se i bën për tas. Po Erald edhe një gol. Jo thjesht për tas, por edhe për fakin sepse çdo lloj kumari nuk është shpikur, nuk është ideuar që të fitoj kumargjiu i cili vendos paratë e tij në bazë dhe të marrë përfitime disa fish më mbrapa. Edhe ky biznesin ai ka bërë të fitoj, jo të humba. Shumë e vërtetë. Atëherë të dashur miq, ne ju falenderojmë me të vërtetë për këto informacione. Ishit shumë të sinqertë në studiot e të parëve këtu në Agon Channel. Me të vërtetë mësuam pesë gjëra mbi se kush janë vendet që trukojnë ndeshje më shumë. E ditë dhe ne ku të luajmë e të bëjmë na një skedim. Falteje si emisioni kështu. Ju falenderojmë me të vërtetë, jeni ishit shumë informues. Të dashur miq, këto janë minutat e fundit të programit. Ka filluar presionet për të mbyllur programin. Përshëndesim të gjithë ata që na ndoqën, siç e pat, mësuat kush janë vendet e tjera për një trukim. Trukimi të bëka për tac 1 dhe e dyta rrezikon që të mbasësh lekë 2. Kështu që jeni shumë të kujdesshëm. Shumë. Ju që luani Bixhosa, juve ju goditet xhepi. Unë kam frikë nga Bixhosi si afrohem.